Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi në lidhje me ardhjën e emigrantëve politik afgan në Shqipëri. Basha shkruan në një postim në Facebook se Shqipëria duhet të plotësojë detyrimet që i lindin nga pjesëmarrja në NATO dhe se solidariteti ndaj atyre që kanë luftuar për demokracinë në Afganistan nuk duhet të mungojë. Kreu i PD-s shton mendim se identiteti kombëtar nuk rrezikohet nga këto bashkëpunime strategjike me aleatët amerikan. Empatia dhe solidariteti kundrejt atyre që kanë luftuar për të krijuar një rend demokratik në Afganistan nuk mund të mungojë. Rreziqet mbi identitetin ton kombëtar si pasojë e shpopullimit të Shqipërisë nuk lindin si pasojë e zgjedhjeve strategjike në kuadrët e NATO-s dhe bashkëpunimit strategjik me SBA, shkroi Basha. Ky reagim i kryetarit të Partisë Demokratike vjen pas konfirmimit që bëri kryeministri Rama, i cili theksoi se Shqipëria është gati të pranojë disa qindra emigrant politik nga Afganistani.